Pa standarde, me gropa dhe pa trotuar, rruga Myrtezim Kliçi është një shqetësim jo vetëm për banorët e kësaj zone, por edhe për drejtuesit e automjeteve. Puna e Bashkisë së Tiranës është përqendruar vetëm tek fasada, por megjithse kryebashkiaku Velia investohet shumë me reklamimin e punës, qytetarët ankohen për gjendjen pasi përballen çdo ditë me probleme. Unë kam frikë, unë ka kapëmër një herë aty ke qoshe Rozafës. Ku ka trotuar këtu? Tu s'ka as trotuar, bëjmë pallate madhështore. Asi rrugës rregullojnë, ja, gropa janë. Gropat në mes të rrugës detyrojnë drejtuesit e automjeteve që të gjarpërojnë për t'i shmangur, por megjithatë, dëmtimet janë të konsiderueshme. Bashkia duhet bëj atë që duhet që ka për detyrë, që është votu, ti bëj me standarde ashtu siç i kërkojnë dhe qytetarët. Tu është mirë se këtu fasada përpara është e shtruar, kurse rrugicat të përlagja cop. Prej kohësh tashmë në hyrje të shkollës ekonomike në rrugën Myrtezim Kliçi, kjo shtyllë e energjisë elektrike është kthyer në rrezik për jetën e qytetarëve. Nuk kanë zonës për momentin, por edhe po t'jen dhe në zonësit më kur do me ditë kjo qeveri. Situata problematike paraqitet edhe në zonën e Don Boskos, ku banorët ankohen për mungesën e investimeve. Pikërisht këtu, jeton edhe prokurori përgjithshëm Olsian Çela, por pavarësisht kësaj, situata duket se është më keq se në një fshat të largët. Veturinat aty i hedhen, kosha s'kemi këtu, ose do dalsh atje ose këtej. E vetëm ja gjatë djekardhëm nga kanë regulluj puset se kishim një grupë që përna, ato nga regullun, falim derit për pusetin pakten. Në gjarë pra të verë rëziku, kishim frikë që përna ju në gjarë pra të ja shife vetë. Feja du në hekë, në lishtë e parke, bërë, parqe, për këllama vetë. Rrugë të tila pas standarte bëhen probleme dhe për qarkullimin e automjeteve të emergjensës.